Entiolet, përshëndes. Ju përshëndes edhe unë. Si është për momentin situata? Po, në fakt të doja të bëja një pasqyrim të gjithë ditës së sotme të zjarreve në Gjirokastër, përpara se të mbrinim tek zjarri më i fundit i cili ka pushtuar malin e gjerë. Në Dropu, më orët e para të mëngjesit ka pasur dy vatra zjarri, konkretisht në Sofratik, dëme në Bimësi, dhe disa hektarë me sherebel me bimë medicinale i janë shkrumbuar nga flakët. Po ashtu, në Dropu u rrezikua një magazin bosh, fatmirësisht pa dëme të konsiderueshme. Në Picar, në Mal, zjarfikset janë detyruar të lutojnë 5 orë me këmbë për të shuar zjarrin pasi rrezikoheshin dy stane. Në Libohov, sërish ka pasur një masiv një zjarr të madh ku janë djegur disa hektarë me pisha. Në Virua, gjithashtu gjatë ditës së sotme, ka pasur flak të mëdha ku rrezikoheshin edhe shtëpitë të cilat janë ndërtuar në këtë pjesë të qytetit. Për të mbritur në zjarrin e rënë para disa orësh në malin e gjerë, në një masiv me pisha, ku për shkak të terrenit tepër të vështirë, zjarri është përhapur me shpejtësi duke u favorizuar edhe nga era, janë vënë në dispozicion tek makina zjarfikse gjatë ditës së sotme nga ana e shërbimit zjarfikës së Gjirokastrës. 30 forca të këtij shërbimi kanë qenë gjithashtu në gabimshmëri, por zjarret sipas komandantit të forcave zjarfikse në Gjirokastër janë të qëllimshme dhe vendosen nga barinë. Entola, është e nevojshme ndërhyrja nga ajri dhe si është situata në zonat të cilat ti përshkrove që ka pasur zjarre gjatë ditës? Vatrat janë aktive, janë shuar, po punohet për shuarjen? Po, të gjitha zonat të cilat unë përmenda pak më parë, pra të gjitha vatrat janë shuar nga ana e shërbimit zjarfikës. Aktive në këto momente është vetëm zjarri i rënë në malin e gjerë, ku është kërkuar ndihma nga ana e bashkisë së Gjirokastrës nga shërbimi zjarfikës, kujtaja e bashkisë të bashku me Gramoz Lapin, me komandantin e policisë bashkiake, kanë vendosur në dispozicion të gjithë forcat e policisë bashkiake së bashku me shërbimet e tjera, me shërbimin komunal, agjencisë në varësi të bashkisë, kanë shkuar në teren, pasi është teren malor, tepër i tepisur, ka dimësi të madhe aty të pishave, dhe po punojnë me mjete rrethanore për të bërë të mundur shuarjen e zjarrit. Përsa sipërfaqe bëhet fjalë, Entiol, në qoftë se ke informacione për këtë? Janë disa hektarë me pisha, por ende është shumë herët për të përcaktuar se sa është sipërfaqja e djegur. Në qoftë se do të lihej pas dore dhe nuk do të bëj shuarja e zjarrit dhe nuk do të bëhet edhe në orët në vijim, sepse tani më kanë mbritur edhe forcat e tjera cilat po ndërhyjnë në teren për të shuar zjarrin në malin e gjerë, domethënë detyrohen forcat e tjera për të ndërhyrë pasi në qoftë se do të lihej, do të agravoj dhe do të zbesë zjarri pra në pjesën e poshtme ku është një lagje e tërë e qytetit Gjirokastrës dhe më pas lagjet e tjera. Autoritetet e Gjirokastrës nuk kanë kërkuar ndërhyrje nga ajri, apo jo, Entiola? Jo, deri në këtë moment nuk është kërkuar ndërhyrje nga ajri, sepse po punohet me mjete rrethanore nga agjencitë që unë përmenda pak më lart. Entiola, të falenderoj për gjitha detajet që përcollën.